Ata ta bëjnë të qartë që ti je mbi kyrin në çdo moment. Ata e dinë se kush je. Të komunikojnë çfarë rregullash kanë ata. Dhe në moment që ti shkel ato rregulla, ata të bëjnë të qartë pasojat. Nga janari këtij viti ka ndryshuar, nga 40 ditë ka shkuar 60 ditë. Prandaj Durim Bami qëndroi 60 ditë. Në fund 60 ditë, të 60 ditëve, edhe mbas kërkesave që bëri Shqipëria, nuk u mundësua ekstradimi i tij, sepse Dubai ende, edhe pse ka firmosur me disa shtete, e ka firmosur Emiratet në fakt, me disa vende europiane, ata ende po qëndrojnë fort, dhe nuk e kanë thjesht për shqiptarët, e kanë për gjithë të tjerët, dhe ende nuk po lejojnë ekstradime të mirëfillta, që ti kapesh me një urdhër të Interpolit, të komunikohet akuza dhe më njëherë në bazë procedurave lejohet ekstradimi. Në rastin konkret të nesërmen e kësaj që ndodhi me Durim Bamin, në fakt Durim Bami kishte ndodhur mos gaboj 24 orë më përpara, sepse dhe unë e pata vonu pak për ta konfirmuar që a është vërtet që ka dalë apo jo. Ne u vëmë në dieni dhe drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit u tregua shumë diskret dhe korrekt që datë deklaratës për shtyp, nuk e përmendi në asnjë moment fjalën ekstradim. Ai tha, ne kemi në ambientet e drejtorisë policisë dy persona shumë të njohur botës krimit dhe ndaj tyre po finalizohet masa e sigurisë e arrestit me burg, sepse ata ishin nën arrestin me burg, pra nën masën e sigurisë, por nuk e përmendi fjalën ekstradim. Nuk e përmendi korrekt, pra ai nuk tha në asnjë moment që kemi të bëjmë ekstradim. Por në media ju dha po nga policia që të lihet në kuptoj dhe kjo për të mbuluar edhe pjesën e dështimit me Bamin që këta janë ekstraduar. Në fakt, as Plarin Dervishaj dhe as Fylan Meçaj nuk janë ekstraduar. Por çfarë ka ndodhur? Nuk janë ekstraduar. Plarin Dervishi dhe Fylan Meçaj janë sjell në Shqipëri për shkak të shkeljes që kanë bërë ata të rregullave dhe ligjeve që ka Emirati i Dubajit. Më konkretisht, në mos gaboj në fundin e muajit korrik ka patur një ndeshje boksi e cila është reklamuar shumë edhe në mediat shqiptare e i boksieri shqiptar me një boksier të huaj, nuk e se kam ndjekur, ndeshja është transmetuar edhe në televizione dhe kjo ndeshje është realizuar në një ambient në Dubai ku ka patur një pjesëmarrje shumë të madhe të Shqiptarve, mes tyre dhe personazhe të tilla që jetojnë dhe ne dimë që aty është një komunitet shumë i madh, e kemi thënë shumë herë, se prandaj ka rënë niveli në Shqipëri ngjarjeve të tim, sepse janë të gjithë atje. Dhe janë atje, edhe pse janë kundërshtarë, nuk reagojnë dot. Dhe ne kemi bërë të qartë. Gjatë atij aktiviteti ka patur shumë shqiptarë. Dhe në atë aktivitet janë përplasur shqiptarë që cilët kanë patur probleme të mbartura. Bëhet fjalë për një person i cili është pjesë e grupeve të kryeqytetit, i cili ka patur më përpara ka patur njohje me Plarin Dervishin dhe me Ylian Meçajin, më mbrapa kanë patur një përplasje. Një konflikt me një pjesëtar tjetër të grupit. Jo drejt për drejt me jo me Plarin Dervishin, me sa duket aty janë përballur fizikisht, janë goditur fizikisht, ka patur përplasje fizike, pra autoritetet e Dubajit kanë arritur të provojnë që ka patur një sulm, një agresion fizik ndaj këtij qytetari, i cili më mbrapa ka shkuar dhe ka bërë kallëzim. Dhe për shkak të këtij kallëzimi që ka bërë ky person nga Tirana, thashë nuk duhet t'i hap emrin sepse vazhdon të qëndrojë atje, po është pjesëtar i një nga grupeve të njohur të kryeqytetit, për shkak të këtij denoncimi që është bërë, autoritetet e policisë së Dubajit ka bërë verifikimin me kamerat e sigurisë dhe ka rezultuar që denoncimi që është bërë është i saktë dhe ata kanë shkuar në vilën apo në banesën ku qëndronte Plarin Dervishi, e kanë marrë, mos gaboj e kanë marrë diku rreth datës 6 gusht, rreth datës 6 gusht, fillimisht aty kanë gjetur një arsye që ne po të marrin që mos ketë një goditje ndaj te, atë që ai paraqiti në gjykatë, dhe ja kam bërë të qartë që ka shkelur rregullat. Pra i është thënë? Po, i është bërë i qartë, dhe për këtë shkak ai do të riadhësoj. Dhe është bërë riadhësimi i tij, duke e deportuar në Rinas, në Shqipëri. Pra ai nuk ka ardhur me mas ekstradimi, ai ka ardhur për shkak se shkeli ligjet bashkë edhe me Ylian Meçaj, kanë mbrapa, sepse kanë shkelur rregullat e qëndrimit në Dubaj. Të dy kanë qenë me leje qëndrimi të rregullt në Dubaj, me adresë të fiksuar autoritetit, dini, dhe janë njerëz që autoriteti dini se ku rrinin,
sepse i kishin ndaluar herë tjetër. Thash Ylan Meçaj para 3 muajsh ka dalë për herë të fundit për shkak se ishte arrestuar për llogaritë Interpolit. Pra në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me ekstradim. Gjë që do të thotë që edhe personi që u kap dje un po në studio këtu te ju kam thënë që ndodhi në Dubai, bëhet fjalë për Edison Reçin, edhe një personazh që ka dalë te dosja e fundit revanshe, por është shumë i njohur, nipi i Kastriot Reçit. Pra i përfshirë të ngjarja ndaj prej gjinit tek ura e infantominit, po që ishte më tepër duke si ngjarje terroriste, vendos eksploziv në një automjet ku aty mund në ur kishte shumë qytetarë tjerë që mund për fat mirë spati pasoja më të rënda se ajo që pati. Dhe do të zgjasë njëta gjë, nëse shikoni, pra ndisi gjithë rastet e fundit, aty mbajnë 60 ditë. Është ndryshuar thash rreg, nga 40 e kanë çuar gjithë. Është thënë që është ndaluar dhe Mare Glenn Haka, por më rezulton që nuk është ndaluar në Emirate. Emiratet kanë ose më saktë Dubai ka një edhe i kat të ekspozuar qartë, i ka me detaje, e di çdo veprim që bëjnë ata në Dubai. E kanë në vëzhgim. Dhe aktualisht aty me sa diun nën mas sigurie ndodhe vetëm po për ngjarje të ngjashme. Pra për shkelje të rregullta, për një konflikt, ndodhet vetëm Eldi Dizari, dhe ai rrezikon të deportohet dhe edhe me sa dihun edhe Belgjika dhe Italia, antimafia kryesisht Firenzës, po bëjnë luftë me autoritetet e Dubajit që ta marrin. Pra një nga ato vende, pra që ta kenë ato aksesin për ta marrë. Dhe po zhvillohet një betejë gjyqësore atje për ta penguar këtë gjë, por në rastet që ti shkel rregullat e nuk do tolerojnë e Emiratit të Dubajit. Pra marrveshja e ekstradimit thash sot ka marrveshje Belgjika, ka Spanja, ka Franca, por nuk kanë bërë dot ekstradim të Mirëfillit, përveç rastit shqiptar që ka lviz nga aty është vetëm me sa më kujtohet Franz Shopja, që është marrë në 28 dhjetor të vitit kaluar, po ai u ka në një emirat tjetër, dhe është marrë për një çështje për një vrasje që ka ndodhur në Belgjikë. Pra rastet e tjera ende Dubai vazhdon të ketë imazhin e një parajse penale dhe fiskale për personazhe botës krimit. Shqiptarët do vinte kjo ditë që do ta krijonin problemin, ne jemi ata që jemi, sepse kemi, domethënë, kanë shkuar kaq shumë aty, sa duket sikur kartoteka që ka policia kriminale. Është gjithë atje. Ata e kanë originalin, ne kemi thjesht fotokopjen, ne kemi fotot, po ata kanë originalin atje. Shqipëria duhet të jetë përgatitur që ditën që do ndryshojë rregullat e qendrimit, ne duhet të jemi gati dhe do përballemi me gjithatë. Shikoj, gjatë ditëve të fundit ka patur një lajm tjetër dhe e kam ndjekur me vëmendje media dhe thotë që është arrestuar Dritan Gjika. Jo, nuk është arrestuar. Në disa media ku ja dalin. Jo, fakt mediat e Ekuadorit nuk e raportojnë, janë arrestuar persona të tjerë, po jo ai. Dritan Gjika nuk është arrestuar dhe ndodhen në Dubai. Është në Dubai. Po është në Dubai. Njofur me nofur Shkodrani, ka qenë para vitit të ri, ka shkuar edhe një herë në Ekuador, ishte në kërkim, nuk e di çfarë ndodhi atje, ai u kthye. Pra, ishte në kërkim dhe shkoi në Ekuador. Shkoi në Ekuador sepse i hoq masën e sigurisë. Kaloi Krishtlindjet dhe mbas Krishtlindjeve kur është kthyer në janar, doli një urdhër i ri i kërkimi për të dhe ai ishte larguar ndodhej në Emiratin e Dubajit. Pra, Dubai është një vend qendrimi jo thjesht për personazhe nga Shqipëria, po edhe për personazhe të botës krimit, të shqiptar, të cilat ndodhen në vende të tjera, sepse kanë ata origjinën kanë shqiptare, se dokumentat i kanë, mund të kenë dokumenta europiane apo të vendeve të Amerikës Latine. Pra, deri në këto momente ne ndodhim në këtë situatë dhe me gjithë përpjekjet që kanë bërë autoritetet tona, ende Shqipëria nuk ka akses për të bërë ekstradime nga Dubai. Por ne do të jemi të gatshëm që momentin që kjo do të ndodhë, imagjino sa kemi ne atje, ne duhet të ndërtojmë një burg të ri për masave engas për të patur se kalova në Pogradec dhe pasha të burgun e ri që ishte bërë për gratë atje, duke si shtëpi pushimi ajo, po krahasuar me atë që kanë pasur në Alidemi. Por për ata që ndodhen atje dhe për shkak të rrezikshmërisë që ata kanë, për shkak të fuqisë financiare që ata kanë, do të jetë një betejë e madhe edhe për të mbajtur të burgosur ata, dhe nëse ne i sjellim, do të jetë një problematik shumë e madhe për të mbajtur ata të burgosur. Pra, situata që kemi ne aktualisht me Emiratet është kjo. Ne ende nuk kemi vetëm riadhësim, duhet të deportim ose riadhësim, po këto ndodhin kur nëse ti shkel rregullat, nëse ti je person korrekt, ti shkel rregullat atje. Nëse ti nuk shkel rregullat atje, ata nuk pyesin se nga të kanë ardhur parat. Ata tregojnë formën se si ato mund të investohen aty. Ti nuk ke asnjë problem se kjo është për
shumë vende, thash nuk është për Shqipërinë. Emiratet nuk kanë këtë problem vetëm me Shqipërinë.